Top Albania Radio, she's on air. Të të them diçka me që jemi midis gocave, ai dashur jot më përndjek. Të përndjek. Po, Pse? sepse Opa. Ke emrin prit. unë kam Desiana. Ah, Desiana. Po, e dim ka thënë, ka Të thënë. ka thënë? Okej. Jemi shumë trans transparent me njëri Më ka tjetrin. çfarë follow. Po. Dhe më shikon çdo story të mundshme që unë postoj. Parë, Po, e se, di, se po. quhet përndjekje kjo? Po nuk e di, se një çun që është i lidhur të Ajo ndjeki një vajzë tjetër, po duket përndjekje. I dalin story dhe i shikon, po përndjekje është Besoj Jo, që një thjesht- follow është shumë normal në ditët që po jetoj. Jo, jo, jo. Ndo, jo, ndoshta edhe Marsila mund bëj follow djemve pas një të keq dhe i shkoj e bëra story. dhe Jo, Dua jo, ta shiko. di pak nga Marsila, Se si e tani di e e për bëra dhe në- Desianën që e Çfarë të ka pyeta. thënë? Shiko, e bëra dhe në një Faktikisht. forum shakaje, se nuk po them që më përndjek, se përndjek është në moment që të ri 24 ora mbrapa, po thjesht e thash edhe me humor. Kjo ishte e gjitha. Mos e ki problemin.